Dashur, ti ke shumë karakter. Unë tashmë i njoh veshjet e tua, ende pa e marr vesh se kush e ka realizuar atë. Më pëlqen identiteti yt. La për dëshiruar pjesa e poshtme, më duket shumë casual për një red carpet. Mua më pëlqen personalisht shumë. I vetmi detaj janë aksesorët. Do t'hiqja çantën edhe sandalet në mënyrë absolute. Do doja të shikoja personalitetin tënd këtu.